Të nderuar shikues, mi mbrëma dhe mirë se vini. Do jemi bashkë dhe këtë edicion informativ këtu në TV Globi. Juftoj në vazhdim të ndjekim titujt kryesor të lajmeve. Punime infrastrukturore në lagjen Xhamixhit, ndërohen gypat e vjetër të ujit. Gostivari për 10 ditë harxhon 700 vaksina. Shkupi e shiti trualin e shtëpisë në Terezës. Kosova nis procesin e marveshjes për stabilizim asociimin me bashkimin Europian. Edhe Spanja bëhet bre e telefonatave të përgjuara. Të nderuar shikues, për këta informacione më gjërësish dhe të reja të tjera të ditës, do të vim pas minutave të marketingut. Qëndroni me ne. Supermarketi Konsum, një ndër marketet më prestigjioze të qytetit të Gostivarit. Kërkesat dhe dëshirat e blerësve për ne janë primare, prandaj në Konsum mund të gjeni gjithçka. Supermarketi Konsum një ofron cilësi, shumë llojshmëri produktesh dhe çmime të vëliqme, produkte ushqimore, pemë dhe perime, artikuj të prodhimeve të qumshit dhe shumë sende të tjera, pa përjashtuar as artikujt higjienike kozmetik. Arritjen e vetë, supermarketi Konsum e ndërton në përmes komunikimit të përhershëm me blerësit. Njerëzit ju besojnë në rekomandimeve të miqve, ne ju rekomandojmë supermarketin Konsum. E gjeni në rrugën e Dibrës në Gostivar, në afërsitë të xhamisë së Kadrit. Konsum, supermarket për ju dhe miqtë tuaj. Vita Abi, ushqim popullore e cila ka për qëllim të bëjë jetën njerëzve më të thjeshtë dhe më të rehatshme. Vita Abi ju sjell bashkë në mjedisin e juaj familjar, shumë shërbime dhe ushqime si pas porosis. Ushqime tradicionale janë specialiteti kësaj kuzhine. Në pjatat më të mira, shërbehet biftek i skuqur, ramstek, kjofte të skarës, filet peshku e pule, patate të skuqura, speca e domate të mbushura, makarona, shpageti dhe gjellrat të tjera. Pas një dekade të sukseshme në gastronomi, Vita Abi sjell dhe restorantin me të njëjtin emër. Restoranti si kurse kuzhina shërbejnë ushqime tradicionale, a i vlerësohet si një restorant me menu të mrekullueshme me ushqimi, një shërbimi jashtëzakonshëm dhe atmosferë shumë e mirë. Vita Abi, shumë surpriza, oferta dhe avantaje për ju. Sot është dita botërore e bibliotekave shkollore shpallur nga UNESCO. Në Maqedoni thuaj se të gjithë qytetet posedojnë biblioteka, në mesin e tyre edhe qyteti i Gostivarit. Biblioteka e qytetit për momentin disponon me gjithsej 28.000 tituj. Me fillimin e vitit të ri shkollor rritet edhe interesi nxënësve për të lexuar. Edhe në bibliotekën e qytetit të Gostivarit rritet dhe shtohet numri i regjistruesve të ri. Përpos nxënësve këtë vit, për dallim nga viti i kaluar, numri dhe interesi është më i madh edhe nga qytetarët për të lexuar. Thot bibliotekisti e bibliotekës së qytetit Teuta Osmani, këtë vit kemi edhe 50 titull libra të rinj, donacion nga qeveria, të cilat titull më shumë janë titull të sferave profesionale, thot ajo. Numri i nxënësve në përshkolla është mjaft i madh. E vizitojnë bibliotekën e qytetit, marrin libra edhe në gjuhën shqipe edhe në gjuhën maqedonase. Biblioteka është mjaft e furnizuar këtë vit me libra. Këtë vit kemi edhe libra të ri në bibliotekë, të cilët janë sjellur prej qeverisë dhe mendojmë se edhe numri i shfrytëzuesve, i qytetarëve ose i nxënësve do të rritet këtë vit edhe më tepër. Biblioteka e qytetit për momentin disponon gjithsej 48.000 tituj. Gjatë javës së ardhshme titujt e ri do të prezantohen para lexuesve. Fillimisht do prezantojmë titujt nga sferat e mjekësisë, duke vazhduar kështu në kontinuitet të prezantojmë javëve tjera edhe titujt nga sfera tjera. Sot Osmani. Javën që vjen kena promovimin e librave vetëm në lëmin e mjekësisë, do të ketë edhe thirrje për qytetarët, edhe posaçërisht për mjekët, do të qenë të promovuar të gjithë librat, edhe në gjuhën shqipe, edhe në gjuhën maqedonase.
Biblioteka e qytetit Dogostivari deri më tani nuk ka pasur leximore. Së shpejti pritet që të vihet në dispozicion edhe leximoria për ata që dëshirojnë të lexojnë hapësirat e bibliotekës, sepse titujt e ri që janë sjellur nuk do të mund qytetarët i marrin në shtëpi për t'i lexuar, thonë nga Biblioteka e qytetit. Hapësira është e disponueshme, karriget dhe bankat po ashtu. Mbeten edhe disa punë për të finalizuar dhe të lëshohet në përdorim leximoria. Ndryshe sot është dita botërore e bibliotekave shkollore e shpallur nga UNESCO. Rruga në brendi të lagjes Gjamigjit po shëndërohet në një rrugë të urbanizuar. Aty sot kanë filluar punimet për ndërimin e komplet sistemit të usjellësit, zëvendësimin e gipave aktual të kanalizimit me gipa të ri që plotësojnë nevojat reale të kohës. Rruga në brendi të lagjes Gjamigjit po shëndërohet në një rrugë të urbanizuar. Aty sot kanë filluar punimet për ndërimin e komplet sistemit të ujësjellësit, zëvendësimin e gjypave aktual të kanalizimit me gjypa të ri që plotësojnë nevojat reale të kohës. Realizuesi i punës është Ndërmarrja Publike Komunale, ndërsa financimi i këtij projekti do të bëhet me mjete nga buxheti i komunës Dogostivarit. Banorët e lagjes janë shprehur të kënaqur që më në fund po bëhet diçka edhe në lagjen e tyre, e cila me vitet e tëra kishte mbetur jashtë investimeve. Nga kërkesat e shumta të banorëve, gjithsesi për këtë problematik, domethënë ndërmarrja komunalec është duke bërë domethënë heqjen e gypit, gjithsesi gypit të vjetër i cili disa herë me radhë ka pas problem. Domethënë plasja ka ndodhur disa herë. Intervencat që bë te ndërmarrja publike komunalec është bë domethënë sanimi i tyre, megjithatë përsëri problemi ka ekzistuar. Banorët e lagjes po përballen edhe me vështirësi të tjera të sferës infrastrukturore. Ata shpresojnë se pas ndërimit të gypit të ujësjellësit si një problem i vjetër, do të zgjedhin edhe një problem tjetër, atë të rrugës e cila sipas paralajmërimeve pritet të shtrohet me pllaka bekatoni. Në këtë lagje ekziston një problematikë më e madhe në kuptimin e fjalës, problematike urbanizmit. Besoj që në të ardhmen komuna, gjithsesi kryetari aktual do të vazhdoj me punimet të këtila. Besoj që, do me thënë, në të ardhmen, do të vazhdoj në projekte pak më të mëdha në drejtim të urbanizmit, në drejtim të regullimit të rrugve, përshkak se kjo lagje, për fat të keq disa vite me radhë, është lënë mazdore. Finalizimi i punëve për ndërimin e gypit të ujësjellësit në një pjesë të lagjes Gjamigjit pritet të përfundojë brenda ditës, pas çka do të nisin punimet për rregullimin e rrugës me pllaka bekatoni. 700 vaksinat e parapara për Dogostivarin kanë përfunduar. Interesimi i qytetarëve për të vaksinuar me qëllim imunizimi në kohë kanë kapur në befasi punonjësit shëndetësor. 10 ditë pasi filloi vaksinimi, si proces përfundoi sot, pasi janë harxuar të gjithë 700 vaksinat e parapara për Dogostivarin. 700 vaksinat e parapar për Dogostivarin kanë përfunduar. Interesimi qytetarve për të vaksinuar me qëllimin imunizimin në kohë kanë kapur në befasi punonjësit shëndetësor. 10 ditë pasi filloi vaksinimi si proces, përfundoi sot pasi janë harxuar të gjitha 700 vaksinat e parapar për Dogostivarin, ka bërë të ditur udhëheqësi njësisë rajonale të entit epidemiologjik në Dogostivar, Vojislav Ognjanovski. Pa jas ne biznaj da vi go kažem to, da li je napravljeno dogovor deka može da se nabavi nov kontingent, ne možem da vi go kažem to. Znači nije na nivo na zavod nabavime 2200 vakcini, znači tetovo ima pogolem interes, 1500 nije 700. Da li će dobavuvač od može vo slučaj da interesuje te pogolem, ja ne znam to ako znaje upravata na centru. Për këtë vit ishin blerë 30.000 doza vaksina të tre llojshme prodhimi i kompanisë së njohur farmaceutike GlaxoSmithKline nga Belgjika, prej të cilave pjesa më e madhe të cilave ishin dedikuar për qendrat për shëndet publik, ndërsa një pjesë më e vogël për institucionet shëndetësore private të autorizuara për vaksinim kundër gripit. Vaksinat ishin të sigurta me cilësi të lartë në pajtim me rekomandimet të organizatës shëndetësore botërore dhe janë kontrolluar dhe miratuar nga Byroja për Ilaçe pranë Ministrisë së Shëndetësisë. Gripi është sëmundje sezonale i cili shpesh transmetohet me rrugë ajrore me kontakt të afërt drejt për drejt me të infektuarin, i cili zakonisht jep pasqyrë të lehtë klinike, por mund të përfundojë edhe me komplikime më serioze.
Për këtë, Ministria e Shëndetësisë rekomandon qytetarve posaçërisht personave nga grupe të rizikuara, siç janë personat e moshuar mbi 60 vjet, të semurit kronik, fëmijët prej 6 muaj deri në 5 vjet, gratë shtatësare dhe punojësit shëndetësor, të vaksinohen me qëllim të krijimit të imunitetit të organizmit në kohë kundër virusit të gripit që ndron në komtesë. Sektori për punë të mbrendshme në Tetov këto ditë ka rritur intensivisht kontrollet rrugore në Pollok me qëllim që në kohë të kapen sankcionohen dhe të largohen nga komunikacioni të gjitha ata pjesëmarrës që nuk respektojnë rregullat e komunikacionit dhe ata të cilët drejtojnë ato mjetet e tyre në ndikim të alkoolit. Sektori për punë të mbrendshme Tetov këto ditë ka rritur intensivisht kontrollet rrugore në Pollok me qëllim që në kohë të kapen sankcionohen dhe të largohen nga komunikacioni të gjitha ata pjesëmarrës që nuk respektojnë rregullat e komunikacionit dhe ata të cilët drejtojnë automjetet e tyre në ndikim të alkoolit. Vikendin e kaluar në rrethinën e Tetovës janë hetuar 15 vozitës të cilët kanë vozitur me shpejtësi më të madhe dhe ndaj të cilëve menjëherë janë përgatitur 14 thirrje për pagesë të gjobës dhe një urdhër pagesë dhe një rast ndaj një vozitësi në ndikim të alkoolit. Thotë zëdhënësi i SPB Tetov Marian Josifovski, kontrollet të tilla preventive gjatë vikendit ka pasur edhe në Gostivar dhe rrethin. Me këto aktivitete të realizuara në periudhën kohore nga ora 7 deri 21, gjithsej janë kontrolluar 30 automjete, prej të cilëve 8 automjete nuk kanë vozitur sipas shpejtësisë lejuar rrugore, thon nga SPB Tetov. Njëri nga vozitësit ka drejtuar makinën e tij në ndikim të alkoolit, ashtu që ndaj tij edhe atyre që kanë tejkaluar shpejtësinë gjatë vozitjes, u janë përgatitur thirrje për të paguar gjop, e cila varësisht nga thyerja e rregullave të komunikacionit varion nga 35 deri 300 euro, ndërsa për ata që kanë tejkaluar shpejtësinë për më shumë se 30 km në orë, do të kenë edhe ndalesë për vozitje një vit. Thekson Marian Josifovski, zëdhënës i SPB Tetov. Kontrollet do të vazhdojnë edhe gjatë ditëve në vazhdim, sidomos tani kur fillon edhe sezoni dimror, sepse gjatë vitit të kaluar në këtë periudhë ka pasur shumë aksidente trafiku, para së gjithash si rezultat i thyerjeve të rregullave, sa i takon shpejtësisë, vozitjes në ndjenjë të alkoolizuar, por edhe si pasojë gjendjes teknike të automjeteve dhe shumë të tjera, thon nga SPB Tetov, dhe njëkohësisht apelojnë deri të gjithë vozitësit që të bëjnë më tepër kujdes gjatë vozitjes dhe respektim të sinjalistikës rrugore, që të evitojnë fatkeqësi të aksidentale. Shoqata e historianëve shqiptar në Maqedoni në krye me Skender Hasanin kanë reaguar kundër aktit të shitjes së tokës në qendër të Shkupit të familjes Bëjaxhiu, duke i quajtur këtë akt si vandal. Një shtëpi mallras së shpejti do ngritet mbi themelet e shtëpisë së vjetër të humanistes dhe nobeliste shqiptare Nona Terezë. Toka për të cilën Sërnipi Nën Terezës pretendonte se e ka në pronësi është të shitur. Një shtëpi mallrash së shpejti do të ngritet mbi themelet e shtëpisë së vjetër të humanistes dhe nobeliste shqiptare Nën Terezë. Ka reaguar shoqata e historianëve shqiptar më në krye Skënder Hasanin duke e quajtur këtë si akt vandal. Me shitjen e shtëpisë së Nën Terezë në Shkup, pushteti po tenton të zhduk elementin e fundit shqiptar në sheshin e Shkupit, tha historiani Skënder Hasani duke ftuar parti politike shqiptare të unifikojnë qendrimet dhe të dalin në mbrojtje të këtij elementi shqiptar. Disa herë kemi alarmuar se po bëhet zhdukje elementi të vetëm shqiptar në sheshin e Shkupit, dhe kjo bëhet me qëllim që etno kultura dhe arkitektura shqiptare në qytetin e Shkupit të azhisohen. Aty tentohet të ndërtohet objekte të qëllimshme dhe apelojmë që të ndërpritet, por pa një unifikim të subjektit politik shqiptar nuk do të arrihet kjo, tha Hasani. Kjo akt i fundit nuk dihet se si është procedura për shitjen e atij vendi, ku dihet se ai vend është në pronësi e Kol Bojaxhiut. Çdo marrje pronësisë në mënyra tjera do të thot akt vandal, dhe u bëj apel partive politike shqiptare si në opozit ashtu edhe në qeveri që të unifikojnë qendrime dhe të dalin në mbrojtje elementit shqiptar, të cilin duan të azhisojnë me ndërtimet e tjera, u shpreh Matej Hasani. Ligjvënësit kanë konstatuar javën e kaluar dorëheqjen e Kondarkës duke i hapur rrugën procedurës për zgjedhjen e kreut të ri. Propozimi zyrtar do të bëhet sapo të shpallë kuvendi konkursin për zgjedhjen e kreut të KSZ-s. Cili do të jetë trashëgimtari i kreut të dorëhequr të KSZ-s Boris Kondarko. Vetëm pak ditë para se Lidhja Social-Demokrate Maqedonisë të propozoi emrin e ri për kryetar të organit më të lartë zgjedhor, në opinion po qarkullojnë disa emra. Zëdhënësi i LSD-MS Petri Zhilegov, juristja dhe ysh-gjykatësi Violeta Duma, avokati Igor Milev dhe Angel Solev, duket se janë opsionet e mundshme që po shqyrtohen ende në kampin opozitar të LSD-MS. Propozimi zyrtar do të bëhet sapo të shpallë kuvendi konkursin për zgjedhje
zgjedhjen e kreut të KSZ-s. Ligjvënësit kanë konstatuar javën e kaluar dorëheqjen e Kondarkos, duke i hapur rrugën procedurës për zgjedhjen e kreut të ri. Kondarko u dorëhoqi nga detyra pas polemikave publike me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe VMRO-DPMN-n, lidhur me pasrimin e listës së zgjedhjeve. Gazetarët nga Kosova dhe Shqipria kanë reaguar për burgosjen e gazetarit Kezharovski. Nga Komisioni i Gazetarëve nga Kosova dhe Shqipria është theksuar se dënimi i tillë drastik me burg i jep imazh të keq vendit në arenën ndërkombëtare. Avokati i popullit i Xhet Mehmeti do të vizitojë në burg gazetarin Tomislav Kezharovski. Familja e gazetarit është ankuar pranë institucionit të avokatit të popullit se gazetari ndodhet në kushte të këqija dhe jo dinjitoze. Për burgimin e gazetarit Kezharovski kanë reaguar edhe nga komuniteti gazetarëve nga Kosova dhe Shqipëria. Është theksuar se dënimi i tillë drastik me burg i jep një imazh të keq vendit në arenën ndërkombëtare. Është thënë se duke dënuar me burg një gazetar, Maqedonia ka treguar edhe një herë se është futur në radhën e shteteve autoritare që nuk e lejojnë lirinë plotë të shtypit. Në këtë kontekst, Maqedonia ka nisur të shihet si dele e zezë në Ballkan, edhe nëse krahasohet me shtetet e rajonit, në të cilët nuk ka ndonjë rast të gazetarit të dënuar me burg, edhe pse ka dënime më të lehta për gazetarët. Në Kosovë ka pasur shumë procese gjyqësore ndaj gazetarëve, por në shumicën absolute të rasteve, mediat janë shpallur të pafajshëm për akuzat që u janë bërë. Raportuesi i Maqedonisë në Parlamentin Evropian, eurodeputeti britanik Richard Howitt, filloi që sot vizitën e tij treditore në vendin tonë. Howitt pritet të takohet sot me Ministrin e Punëve të Jashtme Nikola Poposki si dhe të marrë pjesë në seancën e Komisionit për çështje europiane dhe Këshillin Kombëtar për Eurointegrime, ku duhet të prezentohet dhe diskutohet raporti i Komisionit Evropian për Maqedoninë. Raportuesi i Parlamentit Evropian për Maqedoninë, eurodeputeti britanik Richard Howitt, qëndron për vizitë treditore në Shkup. Vizita e tij pason pas publikimit të raportit të progresit nga Komisioni Evropian, përmes të cilës u dha rekomandimi i ri për hapjen e negociatave për antarësim, por që në raport ishin përfshirë shumë vërejtje dhe kritika për zhvillimet e brendshme dhe ngërçin politik. Howitt ka paralajmëruar se gjatë vizitës në Shkup do të zhvillojë takime me faktorët e rëndësishëm politik dhe institucional në vend, si dhe me përfaqësues të sektorit civil dhe shoqatave të gazetarëve. Eurodeputeti britanik menjëherë pas publikimit të raportit të progresit deklaroi se në rast se Maqedonia mbetet në një situatë të status quo, atëherë do të ketë probleme brenda këtij vendi dhe këtë duhet ta kuptojë Brukseli. Ai këtë shqetësim e ka shprehur i pyetur se çfarë pret nga Këshilli Evropian në mbledhjen e dhjetorit, kur pritet të vendoset se a do të hapen ose jo negociatat me Maqedoninë. Në Kosovë sot pritet që zyrtarisht të filloj procesi i negocimit të marveshjes për stabilizim asociimin me Bashkimin Evropian. Ky hap që është konfirmuar në Bruxelles nga zyrtar të Bashkimit Evropian, shënon një kthes dhe një faz të re për Kosovën me Bashkimin Evropian në procesin e integrimeve. Në Kosovë sot pritet që zyrtarisht të filloj procesi i negocimit të marveshjes për stabilizim asociimin me Bashkimin Evropian. Ky hap që është konfirmuar në Bruxelles nga zyrtar të Bashkimit Evropian, shënon një kthes dhe një faz të re të Kosovës me Bashkimin Evropian në procesin e integrimeve. Siç dihet, procesi stabilizim asociimit ishte lancuar që nga fundi i luftës në Kosovë dhe ai vlente për vendet e rajonit të Ballkanit Perëndimor, të cilët së pari duhet të stabilizoheshin e pastaj duke ecur me Bashkimin Evropian të ecin rrugës së antarësimit të plot në Bashkimin Evropian. Deri më tani, Kroacia është shteti vetëm i cili përmes procesit të stabilizim asociimit ka arritur edhe integrimin e plot duke u bërë antare e Bashkimit Evropian më një korik. Kroacia negociatat për marrëveshje të stabilizim asociimit i kishte nisur në vitin 2000, ndërsa të gjithë vendet e rajonit po ashtu kanë arritur të kenë marrëveshje të tilla me Bashkimin Evropian. Deri më tani Kosova është lënë anash nga ky proces, ajo përmes dialogut të stabilizim asociimit e më parë të ashtu quajturve mekanizmave përcjellëse të MSA-s ka arritur që të përshtatet disa ligjeve të saj me Bashkimin Evropian dhe të vazhdojë konsultimet me Bashkimin Evropian, por nuk ka pasur mundësi që të negociojë MSA-n. Kosova deri më tani ka ngecur në këtë, jo vetëm për fajin e saj, por para së gjithash për një pamundësi që brenda Bashkimit Evropian të arrihet një konsensus për mënyrën dhe formimin se si të arrihet një marrëveshje e tillë në kohën kur 5 shtete anëtare të Bashkimit Evropian nuk e njohin Kosovën si shtet. Bashkimi Evropian beson se Shqipëria i ka shtuar shanset e saj për të fituar statusin e vendit kandidat. Sipas Bashkimit Evropian, përmirësimi i sjelljes demokratike në zgjedhjet e 23 qershorit dhe tranzicioni paqësor i pushtetit afruan Shqipërinë me statusin e vendit kandidat.
Bashkimi Evropian beson se Shqipëria i ka shtuar shanset e saj për të fituar statusin e vendit kandidat. Sipas BE-s, përmirësimi i sjelljes demokratike në zgjedhjet e 23 qershorit dhe tranzicioni paqësor i pushtetit afruan Shqipërinë me statusin e vendit kandidat. Një gjë të tillë e bën të ditur komisioneri për zgjerim Stefan Fyle në një shkrim autorial së bashku me ministrin e jashtëm të Lituanisë Linas Linkevicius me titullin Ballkani Perëndimor dhe Turqia, mundësi të reja për zgjerim të BE-s. Shkruan Ballkan Web. Shqipëria ka treguar një përmirësim të sjelljes demokratike në zgjedhjet e fundit dhe ka siguruar një tranzicion paqësor të pushtetit, duke rritur gjasat e saj për të fituar statusin e kandidatit. Teksojnë Fyle dhe Linkevicius, krye diplomati i Lituanisë, vend që mban presidencën e radhës të BE-s. Të nderuar shikues, në vazhdim bloku i lajmeve nga arena ndërkombëtare. Ti ndjekim së bashku. Agjencia Amerikane e Sigurisë Kombëtare ka monitoruar fshehurazi 60 milion telefonata në Spanjë brenda vetëm një muaj. Sipas shtypit spanjoll, bëhet fjalë për periudhën 10 dhjetor 2012 deri në 8 janar të këtij viti, kur pretendohet se NSA ka vënë në përgjim telefonatat, tekstet e mesazheve dhe postën elektronike të qytetarëve të këtij vendi. Vëzhgimi duket ka përfunduar vetëm përpara disa muajve. Merkel dërgon këtë javë në Washington shefat e inteligjencës me këmbgulën të jepet shtyrës çeljes së një hetimi mbi akuzat që kanë shkaktuar ndjenjat në Gjermani për sa i përket së drejtës ndërkombëtare. Përgjimi celularit të Angela Merkelit hyn në aspektin e shpionazhit. Britaninë e Madhe dhe Francën i përfshiu stuhi e cila ka nosur të jetë më të fuqishme gjatë 10 viteve të kaluara, më shumë se 250 anëvisri janë parym, komunikacioni është në kaos, ndërsa dy trajekt me më shumë se 400 udhëtar janë bllokuar në La Manche. Shërbimi meteorologjik njoftoi se era ka çrënjosur drujin herët në mëngjes dhe ka pasur shpejtësi prej 160 km/h, ndërsa në mbar Anglinë dhe Wales janë regjistruar 152 përmbytje dhe është dhënë paralajmërim edhe për 13 përmbytje. Kryeministri i parë polak i periudhës së pas komunizmit ka ndëruar jetë. Mediat në Poloni njoftojnë se ai vdiq sot në moshën 86 vjeçare. Mazowiecki ishte një nga liderët të Lëvizjes për Demokraci dhe u bë kryeministër në vitin 1989. Mazowiecki konsiderohet një nga figurat kryesore të tranzicionit demokratik në këtë vend. Ai ishte lider i parë jo komunist në Europën Qendrore dhe Atlindore pas 40 vjetësh komunizëm. Të ndëruar shikues, kjo ishte e tëra e pregatitur për këtë edicion informativ tundat TV Globi. Faleminderit për ndjekjen, natën e mirë dhe miru takofshim.